Bashkia e Tiranës po vijon projektin e rehabilitimit të zonave të banuara në kryeqytet. Kësaj radhe puna është ndalur në Laprak, ku po ndërhyhet në një blok banimi. Kryetari i bashkisë Erjon Veliaj, teksa inspektoi punimet, u shpreh se në fokus të këtij projekti është edhe kthimi i sheshëve apo hapësirave në funksion të qytetarëve dhe lehtësimi i qarkullimit të ato mjeteve. Pastron gjithë çibanët, rregullon sheshet, kemi më në fund trotuar në një zonë që ishte dalë komplet jashtë kontrollit, trotuaret e zënë edhe të zaptuar. Ndoshta janë toleruar disa gjëra që s'duhet tolerohen, zaptimi i sheshëve të pallateve, zaptimi i xhepave të vegjël lulishtes. Por kryebashkiakun këto investime në infrastrukturë, por edhe në rehabilitimin e fasadave të pallateve, rrjedhimisht sjellin edhe rritje të vlerës së pronave të qytetarëve. Në momentin që cilësia e rrugës, ndriçimi LED, gjithë infrastruktura që tashmë është futur në tokë, përkon edhe me pallate që janë estetikisht pranueshme, unë besoj që rritet vlera e gjithë komunitetit. Kryu i bashkisë siguroi se puna nuk do të ndalet në këtë blok banimi dhe se një vëmendje veçantë do t'i kushtohet edhe investimeve në periferi.